Elton Karaj është një teolog që angazhimi i tij si imam i xhamisë në qendër të Tiranës e mban në kontakt të pandërprerë me besimtarët myslimanë. Një kontakt që e bën edhe më të qartë kur flet për rrezikun e xhihadizmit tek myslimanët. Duke biseduar me Ora News, imami Karaj e pranon se kushtet ekonomiko-sociale, por edhe mungesa e arsimit tek kjo kategori qytetarësh janë elementët parësor që i rrezikojnë nga rekrutimi xhihadist. Dhe jo më kot, zonat më të thella të vendit janë më të ekspozuarat ndaj fenomenit të mashtrimit nëpërmjet fesë, për të shkuar në frontin e luftës që ka ngritur në Siri dhe Irak, Shteti Islamik. Po të shohim në rastet me personat të cilët kanë shkuar dhe që kanë marrë pjesë në këtë luftë të shenjtë ashtu siç ata emërtojnë, siç ashtu e predikojnë. Në fakt, pjesa ndërmuese, mos themi pjesa më e madhe, por thuajse të gjitha ata janë të shtresave shumë të dobta. Fjalë me ardhje shumë të dobta ekonomike. Shumica e rasteve nuk janë njerëz intelektual, njerëz që kanë studiuar dhe që kanë një ideal të caktuar në jetën e tyre. Por ajo që është vetëm një fije peri si ndarje mes besimit real dhe xhihadizmit, nuk mundet kurse si ta vendosë në pikpyetje myslimanizmi në Shqipëri. Unë jam vetë imam në xhami, kështu që e shoh mirë se çfarë mendojnë njerëz, çfarë mendojnë besimtarët, dhe që të gjithë janë të indignuar që emri islamit apo termi xhihad po përdoret kaq keq edhe për qëllime kaq të ulta. Dhe për të mos e rrezikuar besimin e vërtet të myslimanëve, imami i xhamisë në qendër të kryeqytetit ka një apel të qartë për ata që buka e gojës dhe mosdia i çon drejt një lufte qorre. Kush shkon atje nuk mundet që të bëj dallime. Kush shkon atje, shkon unë jam bashkangjitur filan grupi dhe luftoj për të, por kundër kujt lufton, asaj nuk e di. Me shumë mundësi do ketë edhe shqiptarët të cilin luftojnë kundër shqiptarëve.